Dashi, do jeni në humorin e duhur gjatë kësaj dite dhe do bëni që gjithçka t'ju ecë si duhet. Jeta juaj në çift do shkojë më së miri. Planetët e dashurisë, Marsi dhe Venusi do të influencojnë mjaft në këtë sektor. Herë sensuale, herë sentimental, ju do të bëni të lumtur partnerin dhe veten tuaj. Ju beqarët do jeni shumë të rehiqës sot dhe do merrni propozime. Ka mundësi të gjendeni para një zgjidhje të sikletshme. Mendohuni mirë në mënyrë që të merrni vendimin e duhur. Në punë ndiqni intuitën sepse ajo do t'ju çojë në drejtimin e duhur. Nga ana tjetër, vendosmëria dhe këmbgulja do ju ndihmojnë të arrini majat. Jupiteri do ju ndihmojë me financat dhe gjithçka do të shkojë mirë. Demi, dita sotme do të jetë fantastike dhe e mbushur me momente të veçanta. Nëse keni një lidhje, do kaloni momente mjaft pasionante të mbushura me çmenduri të vogla dhe kënaqësi pafund. Shfrytëzoni çdo çast deri në maksimum. Nëse jeni peqar, do të rriqeni shumë nga një person i cili nuk është për ju. Edhe pse do e kuptoni këtë gjë, përsëri nuk do mundni dot t'i shmangeni. Në punë do jeni analizues të mirë dhe çdo gjë ka për t'ju ecur sipas planeve. Të gjithë do ju kërkojnë këshilla. Financat nuk do jenë shumë të mira, kështu që mundoni t'i kufizoni sa të mundni shpenzimet. Binjakët, her pas here do jeni të pamotivuar sot dhe ndonjëherë mund të bini në pesimizëm. Nëse jeni në çift, do keni mungesë komunikimi me partnerin. Mund të mendoni edhe ndarjen nëse brenda disa kohësh nuk rikthehet qëndrueshmëria. Ju beqarët do jeni të sigurt për atë që doni të bëni dhe nuk do t'ju mungojë energjia. Përfitoni sot dhe shprehni më shumë atë që ndjeni. Në punë, pavarësisht të gjitha përpjekjeve që do bëni, nuk keni për të arritur dot aq lart sa mendonit. Mos keni turp të kërkoni mbështetje nga miqtë. Në planin material pritet të jetë një ditë e kënaqshme. Buxheti do të jetë i qëndrueshëm dhe do ndiheni më të qetë kur të shpenzoni. Gaforrja. Sot do t'ju bëhen kritika dhe do ju thuajnë gjëra që në disa momente nuk do i kuptoni dot. Pikpamjet tuaja do jenë të ndryshme nga ato të tjerëve. Nëse jeni në një lidhje, duhet të mundoheni të gjeni shkaqet e problemeve që keni me njëri tjetrin. Kjo është mënyra më e mirë për të rregulluar ambientin. Nëse jeni peqar, duhet të tregoheni shumë të matur me çështjet e zemrës. Askush nuk do ju bëjë dot ballë, por duhet të mendoheni mirë para se të zgjidhni. Puna nuk do ecë me ritme shumë të shpejta dhe nuk do i përfundoni ato që keni nisur. Buxhetin do filloni të organizoni më mirë dhe kjo do t'ju japë më shumë mundësi të bëni shpenzime. Luani. Gjatë kësaj dite do të keni luhatje të shpeshta humori dhe mund të thoni edhe gjëra që në fakt nuk i mendoni vërtet. Nëse jeni në një lidhje do keni konflikte me partnerin dhe gjërat nuk do shkojnë ashtu si duhet. Tregoni pak më të duruar dhe ruani vetë kontrolin. Tensioni do jetë kalimtar. Ju beqarët do keni shumë dëshirë për të takuar dashurin dhe me pak mundim do e gjeni atë. Në punë do ju kërkohet të punoni në grup dhe do e keni të vështirë. Mundet edhe të debatoni me disa kolegë. Yjet do ju ndihmojnë të përmirësoni situatën financiare dhe do jeni më të kujdesshëm me paratë që të shpenzoni. Virgjëresha, do jeni shumë të butë sot dhe të gjithë do ju adhurojnë t'ju kenë pranë. Do përcillni vetëm mirësi tek të tjerët. Jeta juaj në çift do të jetë i qetë dhe pa probleme. Gjatë gjithë kohës zemra do ndihet mirë. Disa ftesa apo darka ku do të shkoni ju beqarët do ju japin mundësi të njihni dikë shumë interesant. Mos e lini t'ju ikë nga duart, por jepini muhabet. Lërni pas turpin nëse doni të gjeni dashurinë. Në punë do jeni të gatshëm të pranoni çdo detyrë të re dhe do e përmbushni me shumë sukses. Për shkak të shpenzimeve pa limit, situata financiare do të përkeqësohet mjaft. Vetëm këshillat e specialistëve mund t'ju ndihmojnë. Peshorja. Çfarëdo qofshin vështirësitë që do ju dalin në jetën tuaj sot, do dini si t'i kaloni në momentin e duhur. Jupiteri do të mbretërojë në jetën tuaj sentimentale. Në përgjithësi ndikimi do të jetë pozitiv, përveç disa mospërputhje mendimesh të cilat do të sillin probleme të mëdha. Ju beqarët do nisni një histori e cila do të evoluojë hap pas hapi. Përgatituni shpirtërisht për emocione interesante. Në punë do keni fat të provoni edhe sfida të reja, vetëm që të ndryshoni rutinën e gjërave dhe të provoni veten. Kujdes vetëm me padurimin. Financat nuk do të jenë të këqija, por gjithsesi nuk duhet të merrni vendime të rëndësishme që kërkojnë edhe goxha buxhet. Akrepi.
Gjatë kësaj dite do bëni të pamunduran për të zgjidhur çdo problem që keni pasur dhe do i shprehni më tepër emocionet. Për ju që keni një lidhje do të jetë një ditë shumë e qetë dhe e bukur. Do qëndroni pranë njëri tjetrit dhe do flisni për jetën tuaj deri tani. Në mbrëmje priten edhe surpriza. Ju beqarët do takojni me dikë që do t'ju ndryshojë tërësisht jetën. Tregoni më të hapur dhe pa komplekse pasi do përjetoni më shumë emocione në këtë mënyrë. Në punë, duke parë saktësinë dhe përkushtimin, shefa do ju japin përgjegjësi të reja dhe do bëheni më të njohur në kompani. Me financat do keni fat, por nuk duhet të rrezikoni shumë. Shigjetari. Nëse nuk tregojeni strikt dhe të matur, gjëra do ecin të atpjet gjatë kësaj dite. Mbani një anë të caktuar për herë dhe mos pini prej e fjalëve të ëmbla të disave. Një krizë në çift do e prish gjithë ditën sot. Mos vazhdoni më me kokëforcinë tuaj sepse situata rrezikon të përkeqësohet edhe më shumë. Mundohuni të sqaroni gjërat sepse asgjë nuk është e pasgjithshme. Ju beqarët do ndihmoheni mjaft nga planetët për të mos qenë më vetëm. Në punë priten ndryshime të mëdha, prandaj do ju duhet shumë mund për të përshtatur. Në planin financiar, perspektivat janë të shkëlqyera. Nëse ju duhet të bëni një investim, bëjeni pa u menduar gjatë. Pritjapi. Mos u nxitni për asgjë gjatë kësaj dite. Në punë parashikojeni pasojat e zgjedhjeve që do të bëni në mënyrë që të mos keni surpriza. Për jetën në çift do të jetë një ditë e qetë. Nuk do të ketë shumë pasion, por as zënka. Do jetë si një ditë e zakonshme pa asgjë të veçantë. Ju beqarë do krijoni një lidhje sot me dikë që keni kohë që e njihni. Kujdes, mos u tregoni xheloz dhe posesiv sepse mund ta humbisni atë. Në punë do mundoheni fort që të arrini atje ku keni dashur dhe për këtë do përballeni edhe me inatet e kolegëve. Në sektorin financiar, planetët do të kenë një influencë mjaft pozitive. Përfitoni sa më shumë. Ujori, sot do influencojni për keq nga disa planetë dhe do ndiheni të paralizuar e tërësisht të pafuqishëm. Ju të dashuruarit ka rrezik të mendoni të krijoni një lidhje të fshehtë. Kjo është diçka shumë e gabuar e cila do sjell pasoja shumë të rënda. Ju beqarët nuk do keni dëshirë për të njohur persona të rinj sepse ndiheni mirë ashtu si jeni. Në punë mos e kundërshtoni në çdo moment shefin tuaj sepse ai nuk do të jetë gjithmonë në humor dhe mund t'i prishni punë vetes. Merrni gjërat sa më shtruar. Financat nuk do të jenë të qëndrueshme dhe për shkak të borxheve që keni për të paguar dhe disa fatura, gjendja do të përkeqësohet edhe më tepër. Peshqit. Sado që të mundoheni sot, nuk do të arrini dot as sot ta stabilizoni jetën tuaj dhe shumë gjëra do t'ju ecin keq. Edhe pse ju çiftet kishit parashikuar që të rregulloni çdo gjë me partnerin, ka rrezik që situata të mbetet e njëjtë. Marrëdhënia mes jush edhe mund të ftohet më shumë. Ju beqarët do hezitoni të zgjidhni mes dy personave shumë interesante dhe nuk do keni asnjë ndryshim në status. Në punë, me pak mundim do i kaloni vështirësitë që u kishin dalë përpara. Disa kolegë do i keni gjithnjë në krah. Në planin financiar do t'ju jepet një mundësi shumë e mirë për të rritur buxhetin. Mos e lini t'ju ikë nga duart.